Ai një sprov bashkë me Nikun. So si se la dratë të Nikun. Hajde, s'ka gjësh. Best friends. Do e martojmë Nikun. Shoku im i ngushtë, hajde. Niku do martohesh sonte? Me kë? Me atë çmend. Jo, jo. Do ta me një nga vajzat e showbizit. Do shkojmë te hapësira jone Lojra dhe atje do ja shpjegoj. Jani të dy me mua, ju lutem. Visi të lutem. Let's go. Funksiononi përballë njëri tjetrit, rahatoni. Ashtu. Si funksionon? Do shfaqim, ndër të tjera ke edhe eksperjenca si moderatore, më than, apo jam gabim? Jam sakt? Pa, pa. Shumë bukur, do e moderosh ti këtë lojë, në të shkuptim. Do vendosim në Red Wall goca shqiptare. Nik, detyra jote është të zgjidhësh se me cilën mund bëje ndonjë date. Pra të shohim se cila mund të ishte tipi i vajzës që ty të pëlqen, se janë kaq kurioz shqiptare të të martojnë me zor. Sot. Të martojnë sot. O zonte o hiç fare. Sot, bismillah. Mirë, dakor. E superoni dot vetë, ikim që dhe vetëm në intimitetin tuaj. Patjetër. Natë mirë. Eci me fotot, ju lutem. Përshëndetje. Si e, mirë. Terdi ora, do martohesh sot. Sonte, po. Ashtu. Kemi dy vajza, super të mira, super të bukura. Këtë preferoje për të martuar? Gjë serioze. S'kemi këshu. Do të më martu se s'bëndë, më thamë, nuk ka këshu. S'gjithë. Kemi Ronella si shpirt, Kevina si shpirt. Ka një natë martesa, bre. Një natë, da është këtë. Martesa, po një natë. Po s'ka gjë, le tjetë një date. Oke, ajde një date. Një date, ja. Në bajzën kraun e majtë. Ronella, Hayat. Hayat, e s'gjedhim Ronellën. Po, e s'gjedhim. Oke. Ronella Hayati ose Adriana Matoshe? Adriana e kam edhe kolege në film në fundit. Adriana se shpite, Endrova, po. Endrova. Endrova. Adriana Matoshe. Nështojt një vajzë tjetër. Leila Lidia? Leila Lidia Tutull. Po, po, Adriana Matoshe është edhe me talentuar edhe me... Endrova. Vazhdojmë, okej, Adriana Matoshe, vazhdojmë. Enca! Qëndroj të Adriana. Qëndrojmë të Adriana Matoshe. Po të qitë do marrëm telefon Adriana, sot, që të ndodhë? Olta Gjigjare. Adriana Matoshe. Adriana Matoshe. Bashtëm. Shumë e bukur kjo. A, Bereni. Shumë e bukur. Bereni shumë. I piteri! Po Bereni shë martuar, më duke, ka stiketet tje me Adriana, bashtëm. Bashtëm, Adriana. Adriana Matoshe. Me Adrianën jeni këshu shok, shoqe? Po, e kam, e ishë në eksperiencë dhe fundit e filmi i gjuam në Elbasan, i Florencit, edhe kemi kaluar shumë mirë. Njifën këshu prej kosh, apo? Jo, unë njifën prej filmit, edhe patëm një 2-3 skena shumë të mira, edhe këllë një mardhënje shumë pozitive nga edhe respekt që profesional. Angela Martini. Angela Martini, kësh modela, jo. Qiko, ma zjedhe aktoren, sa du të zjedhe? Mune në të Adriana, se kemi dhe aktore, do të vazhdojmë, të zjedhe koma Adriana, vazhdojmë. Ja, s'ka rësit dhe më thërë me kë vendosim pra në Adrianës. A di që shëndil, nuk e njofë. Që nga emër, nuk e Adriana është me i burë si emër. Oke, Adriana. Nore Strefi, shumë më burë. Nice. Do martohem Adriana, në duke të nësëmë. Ishi gjë. Po ti, po ti, që patë? Po ti, që patë? Po ti, që patë? Që patë ti? Ja ishim shok në. Best friends, nuk prishën të gjë. Ti kishe, po, pra, vazhdojnë të Adriana. Adriana, prapë. Ti vazhdojnë të këngëtarën, që i ke? A, Burgju... Burgju Özberg, Burgju Özberg. E kam edhe shoqe në jetën aktorialit, si më thënë. Po? Po... A ti martoj të dyja në këtoa, nge le të qefi, se në Turqile jo, dy të retësopë, se shpa përë. Shumë. A, pra non stafi. I martojmë këto dyja bashkë, nge lesh vetëm ti. Po, edhe është shkarë, unë edhe i uroj nga larkë. Jo, ti martoj të dyja unë me. A, të martoj është ti me të dyja. Një në Istanbul, një është të ishtim. Njëra në Istanbul, në përbori, e tjetra në Shqipëri. Kapet?
Jo, nuk e lejojmë, nuk e lejojmë që të martohesh djalin jonë nga shtëpia me ty. Zgjidh një. Ç'është kjo? Do na pritesh tradicionin shqiptare neve. Do më çka ka? Jo, më me një. Ç'jan këto dy gra kështu? Jemi tradicional, domethënë, do vazhdojmë. Absolutisht. Kë zgjidhim? Sidomos emisionin tim. Vazhdojmë Adrianën. Jonida Boksi. Ah, Jonida, Jonidën e përshëndes. Shumë e bukur. Shumë simpatike. Po është martuar Jonida. Se s'ka problem. A jemi si tradicional. Porim të Adriana. Adriana. Ju pra, që jeni tradicional. Kama? Kama? Adriana Matoshi fitoj. Dhe më thënë, sa po martuam Nikun me Adriana Matoshi. Si, si. Ok. Ju faleminderit, jeni të fituar. Në dasëm. E së për mua me sukses, këthe unë në vëndë tona, shpejt e shpejt, për këto full pjesët të tretë.